Pranver në atë. Ky lulëzim do t'jeti përjetshëm në tokën tonë të lashtë. Këtë lulëzim ne do ta mbrojmë në shekuj me tytat e armëve tona të fuqishme. Si të gjitha viset e Adheut, edhe ky aerodrom e fillon ditën e re me gatishmëri të lartë luftarake e vigjilencë revolucionare. Këtu shërbejnë bijtë e kësaj arme heroike e krijuar nga partia më 24 prill 1951. Ata janë të gatshëm në çdo moment të marrin lartësitë, po t'i thërresi toka mëm. Toka jonë e shtrojt që kemi dashur e do ta duam në shekuj si dritën e syrit, si gjën më të çmuar. Le të jetojmë pak çaste me këta njerëz të guximshëm. Aviatorët nuk i përkasin vetëm familjes, por në radhë të parë Adheut, popullit, partisë. Ndaj përshëndetjen e tyre tregohet një kujdes i veçantë. Para çdo fluturimi është bërë zakon që ata të konsultohen me mjekun e mjekët me ta. Si do t'jetë koha sot? Kjo është një pyetje e natyrshme që aviatorët ua bëjnë para çdo fluturimi sinoptikëve. Sa herë janë rrjeshtuar ata tek kjo pistë, si gjithmonë edhe sot në sytë e tyre lexon siguri, besim të patundur në kërkesat e artit ushtarak popullor, të cilat i vënë çdo ditë në jetë, duke bërë stërvitjen të lehtë në të kuptuar, të thellë në mendime e të shpejtë në të zbatuar. Nga kjo pistë janë nisur e te kjo janë kthyer gjithnjë si në prerin e nënës. Çdo cep të saj ata kanë matur me pëllëmb. Çdo cep i saj është në zemrën e tyre. Jeta e aviatorëve është e lidhur ngushtë me avionin. Ata shkojnë pranë tyre me po atë natyrshmëri me të cilën shkojnë në shtëpi. Kështu kanë ecur gjithnjë drejt tyre, serioz e me hapa të sigurta. Janë bijtë e tu atë dheu i dashur. Ata po nisen e përsëri do vinë. Drejt qiellit po shkojnë si rufe, të mbrojnë lirinë e tokës son të mirë. Sa herë mbi ty o tokë kanë fluturuar, po si zgalem shigjet në përfortunë. Detyra i bashkoi me heroizmin, shqiponjat lartësit si trëmbin kurr.
Në për këto shkrepa, te kundje fuqishme pushka partizane, tani fluturojnë bite shqipes që godisin si rufeja e zhduken si era, të promosërm idealet e larta të partisë dhe mësimet jetëdhënëse të komandantit të përgjithshëm Shokut Enver Hoxha. Për aviatorët do të mbetet si kujtimi më i bukur takimi me Shokun Enver. Komandantin e kemi gjithmonë pranë. Ai vjen e bisedon me ne si shok, si vëlla, na këshillon e mëson, na hap horizonte të reja. Dhe kjo armë e lavdishme, një nga veprat e mrekullueshme të partisë, e pret 25 vjetorin e krijimit të saj më fort se kur, gjithnjë vigjilente në mbrojtje të fitoreve tona. Provuan armiq të shkelin qiellin ton të pastër, por shqiponjat tona të ajrit i detyruan të ulen në tokën ton, siç ulën këtë korb. Kjo armë rriti trima, besnik në idealeve të atdheut dhe partisë. Edhe ky front ka herojt e tij, që ditën të japin jetën burrërisht në krye të detyrës. Ata ran për të mbetur simbol i heroizmit, shembull frymëzimi për brezat që janë dhe ata që do të vinë. Komandanti Niko Hoxha. Rai në krye të detyrës luftarake dhe do të mbetet i paharuar edhe për nxënësit e kësaj shkolle që mban emrin e tij. Këtu e nisin jetën e tyre si pilot, djemtë e popullit. Këtu në qytetin bregdetar e Ero të Vlorës është shkolla e lartë, fidanishtja e aviacionit. Studentët e kanë qartë se përgatitja fizike është bazë për kryerjen me sukses të llojeve të tjera të stërvitjes. Pa një përgatitje të mirë fizike, nuk mund të kryhet sulmi me tempin e dur dhe në kohën e dur, nuk mund kapërcehen pengesat dhe vështirësitë. Në për kabinete, ata marrin njohuritë domosdoshme teorike, mësojnë artin ushtarak, metodat e luftës popullore, hynë për të fshetat e kësaj shkence të bukur që ata e kanë me pasion. Pedagogët shpjegojnë çdo gjë, qartë dhe konkretisht. Ata nuk harrojnë kurrë mësimin e Shokut Enver Hoxha, i cili këshillon. Si stërvitja duhet bëhet sa më interesante, në mënyrë që vartësve t'u xixëllojnë syt e të ndjejnë kënaqësi. Nga pilotët duhet mos njihet liberalizmi, indisiplinimi, si në jetë në shkollë, ashtu dhe në fluturim. Studentët ushtarak nuk harrojnë kurrë këtë mësim të Shokut Enver. Me pasionin dhe këmbguljen revolucionare që i karakterizon, ata studiojnë vazhdimisht për të bërë të aftë për kryerjen me sukses të detyrave luftarake. Dhe ata nuk mësojnë vetëm teorikisht në përkabinete, por edhe në poligonet e tyre, pranë pistave të gjelbërta. Fluturimet e para. Ata ngrihen mbi peizazhet e mrekullueshme të atdheut. Dhe aviatorët e rinj ndjehen të sigurt, të lumtur e krenar për tokën e tyre të dashur, ushtar të cilës do të mbeten përjetësisht. Në për këto gryka, baballarët tanë lanë rinin e tyre me armën e edhur supit dhe gjerdanin shtrënguar plot fishek pas mezit. Bitë e tyre fluturojnë sot, duke njohur çdo shteg e rrugë kalimi, duke u treguar mjeshtra të vërtet në veprimet luftarake.
Në këto figura ne shikojmë talent, guxim, shkatësi dhe zgjuarësi, cilësi këto që i shoqërojnë në çdo çast aviatorët tanë. Ky është fluturimi i parë për këtë shqiponjë të re të lartësive. Sa herë do të ngjitet ai në udhët e kaltërta të qiellit, por kjo ditë do të mbetet në ditarin e jetës së tij e parruar. Ai do të rritet si aviator dhe do të mbetet për jetë ushtar besnik i partisë e Adeut, duke patur në mendje në zemër mësimet e saj dhe të shokut Enver Hoxha. Si në të gjithë vendin tonë dhe forcat tona të armatosura, komunistët dhe kuadrot vinë në mbledhjen e zgjeruar të partisë duar plot, të përfshirë në valën e entuziazmit dhe mobilizimit revolucionar që është ngjallur në kuadrin e jubileut madh të 35 vjetorit të themelimit të partisë. Ngrihen njëri pas tjetrit aviatorët, ashtu si çajnë së bashku rrugët e qiellit. Edhe këtu kanë ardhur me një mendim të vetëm. Në fjalën e tyre ka siguri, optimizëm, premtim se do zhvillojnë me sukses tërvitje taktike në kushet vështira meteorologjike dhe se do të asgjësojnë objektivin me predhën e parë. Detyra që marrin përsipër është e vështirë, por ajo i përgjigjet detyrave të kohës, detyrave që shtron partia për të përballuar gjendjen e rrethimit imperialisto-revizionist. Ata nisin plot besim udhën e qiellit për të vënë jetë fjalën e dhënë përpara partisë. Kalojnë ata në grykat të pisura dhe çajnë përpara me guzim, sepse shqiponjat janë mësuar vetëm me lartësitë dhe në lartësi e kanë ngritur gjithnjë folen e tyre. 221, kujdes, përpara djathtas keni 230. Je plotësisht mbi objekt. Ju kuptova, objektin e shikoj mirë. Zbresin sërish në tokën e dashur, zbresin me fitore. Sekretari i Komitetit të Partisë i përgëzon për kryerjen me sukses të detyrës. Koha pret shumë nga ne vëllezër. Armiqt i kemi të shumt. Ata na kanë alë në sy dhe vazhdimisht përgjojnë prapa grykave të armëve të tyre. Na kanë në gryk të pushkës, por ne do t'i mbajmë në shekuj në gryk të topit. Materialet e partisë dhe mësimet e shokut Enver Hoxha janë burim frymëzimi ku aviatorët gjejnë forca e energjitë pashtershme për të kryer e plotësuar me sukses detyrat luftarake. Ato i japin zemër, u hapin horizonte të reja për të qenë në çdo çast vigjilent në roje të kështjellës son socialiste.
një ditë e zakonshme fluturimi. Aeroplanët ulen njëri pas tjetrit. Ndan pistës shtrihen fushet e gjëra, ku kooperativistët parashisin grurin e ri. Ata janë mësuar me zhurmat e dashura të avionit, janë mësuar me pilotët dhe sa e sa herë janë ulur e kanë biseduar gjuhë me gjuhë me njëri tjetrin. Shqetësimi ka qenë i përbashkët, buka dhe mbrojtja e atë dheut. Unë 65 nuk më hapet rrota e parë. E ju kuptova 65. Kaloni këtu mbi mua dhe përsëritet të gjitha veprimet. Në 65 veprimet i përsërita, rrota e parë nuk hapet. Me kujdes 65. Do provojmë hapjen e rrotave të avari. Si më kuptova 65. Hapën avari, rrota e parë përsëri nuk lëshohet. Aviatori ndodhet përpara një të papriture. Ndërsa i përgatitet të ulet në tokë, rrota e parë nuk hapet. Ata që e njohin fluturimin e kuptojnë se kjo është serioze. Unë 65, karburantin përfundim. Leoni tulin brezin e shit për të mos braktisur avionin. 65. Të lejoj uljen në brezin e shil. Mos u qetëso, do ulemi së bashku. Çdo gjë do kalojmë në rregull. Si më kuptova 65. Ju kuptova, po ulem në brezin e shil. Shikoj 65, ashtu vazhdo me lartësie në rregull. Kujdes drejtimin dhe njerë. Mbyll motorat. Ashtu parashutën, drejtimin. Shumë mirë 65. Të lumë 65. Ulja kryet me sukses. Një trimëri e re e një ushtarit atë dheut, një heroizëm i ri në faqen e kësaj arme të lavdishme 25 vjeçare. Dhe këtë mund ta bëj vetëm një bir i denj i kësaj toke, një ushtar i devotshëm i partisë që deri në fund luftoi për të shpëtuar avionin. Të lumt shok, të lumt vëlla. Atë dheu i zgjuar me syrin e shënjestër. Zgjuar rinë edhe ëndrat e voglushve tanë të bukur e të lumtur. Dhoma e gatishmërisë. Çdo njeri prej tyre është i gatshëm në çdo çast të marrë udhën drejt qiellit. Ata nuk harrojnë kurrë se jemi të rrethuar nga armiq të shumtë. Alarm. Aviatorët, ushtarët, vullnetarët e vetëmbrojtjes popullore, i gjithë populli i vrapojnë drejt pozicionit të tyre luftarak. Midis tyre gjithnjë ka pasur e do të ketë bashkërëndim veprimesh që armët e tyre të qëllojnë të mërshëm në të njëjtën kohë mbi kokat e armiqve. Avionët çajnë hapësirën qellore në përnat, si zgalem në përfurtun. Ata janë vigjilente të gatshëm se e din që armiku natën përgjon. Heroizmi i aviatorëve në përnat rritet më shumë.
Dhe shtu do të na gjejnë të gjitha mbrëmjet dhe mëngjeset ne shqiptarve, në llogore, burre e gra, nxënës e student, kuadre ushtar, të gatshëm për të derdhur breshëri mbi ata që do të guxojnë të prekin tokën tonë, qiellin tonë të dashur, fitoret tona të socializmit, të fituara me gjak e sakrifica, në udhëheqjen e ndritur të partisë tonë të lavdishme dhe udhëheqësit tonë të dashur, Shokut Enver Hoxha. Circumtuat, objekti juaj numër 4. Objekti numër 4. Drejt kuptuat, kontrolloni hapjen e qelsave. 312, asgjësimi i objektit me sulmin e parë. Jo kuptuar. Formacioni në rregull. Sulmoni. Për kryerjen e mirë të detyrës, ju falenderoj. I shërbejmë Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë. Ich mal